Në përqen shpirti me këto piktura. Me këto piktura. E kanë zbukurua dhe studio në emisionit të mëngjesit. Po si lindi ky pasion, si lindi kjo dashni, sepse profesioni juaj nuk ju ka drejtu drejt pikturave, por ndërsa dashnia e madhe për to. Me qenë se rjedh nga një familje që kryesisht e kanë dasht artin edhe kanë punu në art, qyshe vogël, kom të regu afinitet, dikun moshën 6 vjeqare, prindet e kanë vrejt, po me qenë se gjdo prind ka dëshirë që fëmiu i ti të hypë në shkallat larta, prindet e mi gjithherë kanë pas dëshirë që unë të bëj mjeke. E mu gjatë viteve, do me thanë duke mbush vite, më ka osh pak politika. Qka sot nuk e du fare, se politika dhe arti disin nuk lidhen. Pas taj, kom pas shumë afinitet për matematik, kom bajt edhe kurse matematik. Pas taj, me dëshirën time, ju më regjistru në shkenca politike, në marrëdhënie ndërkombëtare. Isha studente e shkëlqyeshme, kreva fakultetin, u punsova në radio televizionin e Prishtinës. Edhe gjatë kohës kur kom punu, kom tregu prap dashurin ndaj artit, jo marrë me punime, po jo aqë sa tashën këtë mosh. Ndoshta edhe s'kom pas kohë, pse lindën fëmijët, isha nane devotshme, kujdesesha shumë për ta, pastaj isha nane vetushqyse, edhe jeta si nane vetushqyse shumë e rëndë, shumë e rëndë. Po me gjithë atë, ja dola me fëmijë.